është e pamundur pasi jemi tek mbrëmje të mos flasim edhe për sezonin veror 2024 sa i ngarkum këtë vet. Po zakonisht unë jam çdo vet i ngarkum. Gjë që i falenderoj gjithë ata, sidomos diasporën tonë, se diaspora janë ata që na mbajnë gjallë, si mu, si gjithë kolegët të mi, se ata i bojnë dorëzmat, ata investojnë këto, edhe kështu që unë jem falenderoz prej tokës dhe në qelë, që sa vite, do më thanë, kanë zgjedhë mu që t'jem natën e tyre në më të rëndësishme tjetës, edhe kështu që jam shumë i lumtur për këtë fakt. Po të shohë shumë falenderoz ndaj diasporës. Është kjo ndoshta edhe që ke bashkëpunu shumë vite me ta, se e thënë gjitha festat thuaj se je me ta prezent? Sigurisht, dhe gjë, kryesisht diaspora i bojnë mbrëmjet, kryesisht diaspora, ti edhe gjithë në edhim që sidomos në sezonën e verës, çfarë gjallëni e bëhet te na. Do më thonë bushën diskotekat, bushën kafishat, darsmat për ndërprej, që kanë darsmat, do më thonë, zë cilë për neve ka darsmat mjaftushme, që shkojnë, do më thonë, në shumica i bojnë diaspora. Edhe sigurisht që na do të me qenë falenderoz për ta, sa ta investojnë shumë të na, ata gjdo mund, gjdo në djerës që e bojnë atje, e derdhen në vendin e vetë, dhe kështu që sigurisht që do të me kanë shumë falenderoz ndaj tyne. Po, qëndrojmë edhe pak tek dasmat, po du me të pyt pasi që kishëm dasma dhe ndoshta gjdo vetë në betë një kujtem nga një dasëm, a mund të ndosh qoftë diçka më interesante që të kam betë në kokë në mendime që të kanë dohë diçka në dasëm do një rast interesant? Po, gjdo dasme ka veçantine vetë, sigurisht. A po dhe qëmë do një moment i sikletëshëm diçka? Po ka dhe momente sikletëshme, ka momente humoristike, ka momente shumë të veçanta, ka momente emocionuse. Për shembull, më ka ndodhur vjetë, kam qenë një darsëm, kur ju në martu, do më thonë, 4 bineq. 4 bineq? Po. U martuan brenda një note? U martu brenda një note. Ajo ka qenë diçka e veçantë, diçka e jashtëzakonshme, veç mi po ato, kitë njëjtë, diçka shumë e mirë, apo diçka që un kam et, po diçka që un kam et kujtesë që ndërdor të mira të mia, do të thonë që e kam përjetuar kështu emocionalisht shumë mirë. Një pyetje për kurreshtje, nëse të ishin binoke apo jo? Jo, jo, me paskon në nusë binoke super e shkon. Interesante, nuk pas nga dëgju më parë që po, përves, më kanë dohë. Katër binesht janë, edhe të martohet gjithë. Po, shumë, u kanë një natë veçantë. Po nëse të përstash për shembull nga momentet e sikletshme? Po ka gjithmonë momente të sikletshme. A vështirësitë e një dasme, na trego, cilat janë? Po, cilat mund t'jenë? Po ka vështirësit, po zakonisht mundome që mos me pas, po normal, si çdo pun ka vështirësit, lehtësit e veta, normal edhe na kem plot vështirësi, puneve nga njerë edhe në intervjis ma irët e përmena që tash çdo natë kur përshkujmë dasma, edhe pak në pështilë dhe neve, apo den na pështjellët edhe që... po jo raportori jo po zakonisht na pështjellën emrat e shifta ton edhe mund ka ndodhur për shembull shpesh ka mund ka ndodhur që e ke ngatruar e ke ngatruar me një nat më herë po më parë edhe koksi vështërsi koksi sane ta ka vështërsi disa jo dëgjoj çdo familje çdo rajon i ka ato i ka disa ndryshime që dalojnë një anë për tjetërës. Po, normalisht. Po.